Sa iri ato ta bënte? Ai cili ka marrë pjesë aktive në gjitha punimet përse e takon Këshillit të Evropës dhe tëmë drejten edhe Besniku bashkë me Sarandën, Arbenin, Enisin, Alianën, e kanë kryer gjithë punën, tani i mbetet çështjes politike të qeverisë për ta përmbyllur e situata nuk duket shumë mirë. Besnik, faleminderit shumë që je direkt me neve edhe vlerësojmë shumë kohën. Faleminderit shumë për shëndetin nga Podgorica. Jenë Podgoricë. Si hariqet nuk janë të mira nga Berlini edhe nga Parisi përse e takon Këshillit të Evropës, duket që ka kushzim direkt përse e takon levizje stutje me asociacion. Si e shek këtë situatë? Në drejtën, situata është ndërlikuar seriozisht. Përdimisht ajo që duhet të temë për shqiptarët e Kosovës është që raporti i raportuesis për Kosovën zonës Bokojanis nuk ka pasur kusht asociacionin, aty të kuhet që e kryzën e shtuhet që është që asociacionin duhet të zbatuhet pas antarësimin. Mirë po, po në të njëti në raport i lejohet një diskrecion Komitetit Ministra. Ta një Komitetit Ministra e në kasjenë në situatë ku po shrije qarë që pozicioni e si në mos i Italisë, një për dhe i Francës, e prashke dhe i Gjermanisë, është kogja statik në raport me kërkesin e tyre që e kanë për asociacion. Pak, përkasin për asociacionin, ata e kanë kërkesa, me kërkesin e italian kanë qenë edhe matë zëshëm, dhe kërkesa e tyre ka qenë që të ndodhë një element i zbatimin. Mirë po, si shijet, Gjerman kam punu me ta dhe kam bedë në një situatë ku kërkesa është për ta dërguar në gjykatën kushtetuese. Kjo situatë ndërlikon shumë punën, për shkak që ose më i pak me sligu, disa detaje nuk e bjej e një sligu punë. Votimi në këshillë në komitetin e ministrave ndodhë me dy përpreta, që në nënkupton. 31 antarë të delegacionit duhet të votojnë këto. Pra edhe në qovë se ka më pak se 26 antarë në takim, prapë se prapë duhet 31 vota, që në nënkupton, pa mbështetjen e tyre tri shteteve, nuk ka mundësi asesi që të kalej ai vendin. Çka dihet ende, përshka se jështë njësë njërëve që jënë pak të pasata. Çka, për shemë? Të martën, për të martën, do në qka duhet më di qëtëtori Kosovës, nesër edhe mas nesër, të më nëkajtën edhe të premëtën, edhe të horën është pushimë në këshilë. Të martën, ndodhë takimi ambasadorës, se po raportohet që nuk është nuk a ju në gjithë, nuk është e vërtet, në më dhënë takimi i ambasadorëve, është nuk është në mbyllë, si po që nuk mbyllë të disonës për parlamentare, nuk është mbyllë të takimi ambasadorëve. Pra ka mundësi që të futët, ka mundësi që të futët, po? Po, po, ka mundësi që të futët, në më dhënë se përshat që po rapolete, nuk po po shumë po me i po, po i lezarë, nuk ka mundësi që të martën, të futët gjokë se ka një koordinim të kryeministit Kurti dhe të qeveris me kryesisht me Gjerman, të cilët e kanë të të cilët e kanë në rolin në përshinjëve të kryesor tani dhe komunikimi është i nevojshëm. Zoti Tahiri, kemi disa pytje këtu në studio për juve, unë do të anisi i pari. Si do të veproni t'ju? Do t'i drejtoheshit gjykatës kushtetuese për që se do e kërkon të Parisi e Berlini dhe ju do ishit pozicion të Kurtit? Ja, që që një këtë nuk pa, kësë lojnë a kësë e dëmë të kësë diskutime që janë diskutime thëminore. Cilat? Dëmë të në kështu Kosova duhet me vendus, të më në shka dhe të bëjmë e kërkim. Êshtë vendim. Vendimi është shumë e tjeshtë. A dënë me u antasu në këshën të Evropës, apo nuk dënë. Që se dënë duhet me quë... Në gjukatë kushtetuese. Duhet me që u vendimin. Unë kisha qenë në përgjësi kësoj firme, unë më të do të punoja një draft të asociacionit, do të konsultoja, do të shoha mundësi më herët që më dohëni. Në mëndë këtani tash është dhvonë, tash Moskije, të më nuk e kimë. Nuk është dhvonë për t'ju drejtuar gjykatës kushtetuse. Nuk është dhvonë. I kje 10 ditë. Dhvonë është të ishë. Qyshë i kje 10 ditë? Q kur do duhet të merët vendimi? Në gjëmë, mas pari, gjypota kushtetuese e kushtetuese një pavarë. Nuk dhije që fa vendimin do të merë heqë.
More, a do ta pranoj, a nuk do ta pranoj, a do ta trajtoj, apo nuk do ta trajtoj. Këtë qështje duhet tash me u diskutu me ata të cilët janë bërë pengesë. Dhe dihet kush o pengesë, më ke nuk është sekret. Kush? Është Italia, Franca. Okej, okay, në planin e jashtëm, në regullat e qartë. E qartë. Okej, okay, pyetje tjera, vazhdojmë me Çolakun, Çolak, urdhëro. Zoti Tahiri. Po, urna kërgën. Pse po mendoni që jemi vënë? Do më thonë, nëse ata nuk do të me paragjyku as Franca, as Gjermania, as Italia, verdikte në gjykatës kushtetuese. Ata për e ka një kërkes, qartë prej që ndaj qeveris, që qështja të shkoj në gjykatë kushtetuese, sepse e thatë edhe jo që është institucion i pavarë. Pse do duhej, si pas jo shta paragjykuajnë ata? Jo, nuk jam rëgjë të vëndë. Jo, ti e thë që jemi vënë në këtë proces. Pse jemi vënë? Jo, na jemi vënë për shkak se neve na ka orë një drap, i cili drap nuk ka pronësi ardhjan. Do në thonë, neve na ka orë një drap, për cilin edhe kër ne ka ndonë me lexue, të ishë një nuk ne ka ndonë. Ky drafti evropian që është shuajtur? Apo? Drafti ekziston në kushtet, është drafti... Jo, drafti ekziston shumë. Drafti ekziston shumë. Që ne ka njohë, në është një drafti. Dhe tash, aje që ka thëmë për në vërë, në mune i kemi anë në situatë shumë të të mbetë në situatë jetë letë. Në shak se kjo situatë, se për shamë në desi alohën, që në ka qenë qëndrimi unë, qëndrimi unë ba qenë që ne këtë kurën e asociacionit, ta përdorim në proceset e integrimit në NATO, dhe që këtë pjesë punojmë, na të bojmë pjesën të në Brasilele, dhe tash të janë në situatë kur për të nalë këshili, me gome të nalë këshili, dhe gjëmë ves të spivej, qka është këshili për shqytarë të Kosovës, për shqytarë të Kosovës, për shqytarë të Kosovës, këshili është hapi natural i integrimit euroatlantik të një shteti, harro Kosovë njerë, cili do shtetë, pra, nuk mune shme qenë antar i bashkimit evropian, para se me qenë antar i këshilit Evropës, për shkak sa aty trajtohen tri parime kryesore që lidhen me demokracin, me sundimin e ligjit, dhe që lidhet do të thotë me liritën e përgjithësi. O, Tahiri. O, zoti Tahiri, veç pak ma konkretisht ta sjellim situatën. Do të thoni kemi 10 ditë përpara, kemi një gjendje faktike, do të thonë që sot këto tri shtete po të kërkojnë ty që draft statut me çu atje. Sipas kësaj që bëthan ju, pi bie që nuk do të më dërgu atje. Qështu, jo, po ti pëthu jemi vënë, përnen kuptan që ato. Jo, a duhet, as duhet? Jo, jemi vënë në trajtimin e temës. O, tema, cëllën temë na kemi kry vetë, këtë ne kënë prut gatshme. Shumitën e sanëve ne kënë prut. Pa nuk është, pa na që të rënojmë, edhe i dim proceset. Procesi i negociatave, kur nuk ka qenë në këtë formë që ka punë një dokument. Këtë dokument ka orë që Kosovës ka posë dokument avjanë. Se cila politikë në programin, në dokumentin atisoj është diskutu në grupe ndryshme. Në grupe për pakisa, veda në rritë, pa diskutu vetë në sërori, ardhja në qini, vetë në kusa. Në grupe për ekonomi, për Mohamed Mustafa, e në kohë njerës që nuk kanë diskutu. Nuk e në orë dokumentin veç me të dhonë në nërës e një. Qështë ka orë për gjykatë speciale? Qështë ka orë, zotit Tahirit? Ka orë dhe gatshëm? Për gjykatën speciale? Gjykata speciale, ka? Jo, më parë për qikot speciale urdzun e... Po, urdzun po vend, po ti asë një pika si prej se si a ke ndru. Po, së është tema, këtë tema është tash i par një situate. E tha Tahiri më erët qartësisht. Tahiri e tha qartësisht, ta nëse e dënë në këshillën e Evropës, duhet t'i drejtohë gjykatës kushtetuese. Po, normal, që me thonë në shkojnë, që me thonë në ndyshonë, që po thonë, që zoti Kurti, duhet të diskutoj në mënyrë intenzive, të dhe, me aktere si Gjermania, që kjo është negociem, shak se qëre. Tash për shembull kur e ka ndryshuar zoti Kurti, qeveria Kurti raportin me Dora Bokojanes, kanë arritë në negociuar që ne jep, na nuk kemë qenë, na i kemi kry punën në votim. Po jo në diskutim për mbajtje raporti. Kanë disu pak vendos me, tash duhet me negocime, me ende s'ka përfunduar, nuk është me përfunduar. Negocime me aktere, me italian, me gjerman, me francesh, duhet për mes Kurtin, se cila a duhet me qurë me qurë në komisionin e Venecia, s'ka qemi te, a mujnë me trajtu raport juristat eminent në qëtë Evropës, apo qyshën nuk e di.
se këtë komunikim na se kim, të më unë nuk e këmë, unë këmë vetëm që fa di informacione për deputetve që në asamble parlamentarë. Dhe pra asoj që di, qëndrimi, i këtë të trishtetë është decidem që duhet me që, pa që më i mendohë për qëtorë të Kosovë. Mirë, shkurt, zërë dhe jërëvi, nëse mu i shkurt, po, Rama? Fidan jam, se nështë asë pëdisë për nëshe. Po, jo, po në të imi. Po, mvyn, po, mvyn, shkurt me që ke qeni përfshim këtë proces për dojësi nga fillimi. Për shkak të kompleksitetit, zhvillimeve politike tjera, zhvillimeve gjeopolitike, çështjet e luftës në Ukrainë, Rusia këto me radhë. A humbet një momentum në rast se nuk antarësohemi kësaj radhe në Këshill, dhe a ka gjasë që kjo punë të zhagitet pasaj si çështja e vizave që ka qenë në raport me demarkacionin kur na u fut si kusht në fund procesit? Kjo, me këton drejtën, me këton drejtën, vitam, kjo është rriga imi. Se që ka po shohën e këto? Në të të unë po shohë që në qohë se nuk do tash, atëre kur dhe që do kushtet ka me qenë edhe matë shtira. Unë nuk shohë që kushtet ka në orë të zhvunë, unë e pregohëm që tani mos ka me qenë, dhe që nuk ka me qenë para kusht vetëm dërgini i asociacionit në shëtuse, po ka me qenë edhe zbatimi, fillimi zbatimi. E këtu e kam unë e problem, që kam frikën kryesore, e kam që në behupi, në limon fitë madhe, e pesëni, është e kema pru shumë hapër. Shumë hapër e kema pru këtë proces, e është nuk bërë me hupi. Ashtu ne po besoj që Zoti Kurti këtë 3-4 ditë në shtaj shola, në këtë nuk nëre të komuniku në mënyrë që mos me hupi për mundësi, se na hupi një mundësi shumë e madhe, e tash. Për me di sa është e rëndësishme, jo, për me di sa është e rëndësishme, jo, që një pak retorikën vëqishëm, që një pak retorikën sërbisë, ata janë të najtë një komë në shtë të popullë, për mos me ndohet, jo. Për shkak se, për shkak se, antarësimi i Kosovës të Evropës e jetë edhe atë plusën, por një përqishë nga parazën gjëve, nga të jemi shtetin parapartë, fort e forcët subjektivin në këmëtarë. Okej, okay, edhe Krenar Shala ka ndërhyrje? Urna Krenar. Përshëndetje, zotit Tahiri. Më duket që në, ose në mënyrë të pavetëdijshme, ose në mënyrë ju vetëm të pavetëdijshme dhe të tërthort, vetëm thatë që do të duaj e rekomandu qeverinë. Do shta e keni mirë që ta dërgoj pra, draft statutin e Bashkimit Evropian në gjykatë kushtetuese pa predikuar vendimin e gjykatës kushtetuese, dhe pse nuk besoj më që do ta rrëzoj, sepse ka e streni shumë, nuk mundet gjykata kushtetuese me kthy edhe njëherë mrapa procesin, sepse tek e fundit unë besoj që gjykata kushtetuese është sipas kushtetutës jo vetëm institucion juridik, por është edhe institucion politik. Në momentin kur ka krizë shoqëria dhe shteti, gjykata kushtetuese jep koje shtetit dhe një ndërullet të saj është edhe kë. Si të që tjetë, kjo është një tim tjetër. Pra ju po rekomandoni që qeveria ta dërgoj rastin në gjykatën kushtetuese në mënyrë që, së mu po ma merë menja, se diri son, në fillim të misionit, unë rekomandova dhe parashikova që qeveria ka me refuzu. Nëse insistojnë gjermant, italiant dhe francez, qeveria ka me ngull këngë që jo. Po ndërku, fillova me reflektu, ndoshta është mirë që të dërguhet drafti, jo do mos dëshmërisht të zbatuhet, po vetëm të dërguhet, të kalon. Jo, nuk zbatuhet, Krenor, dhe që pak. Zbatë lutëm, që e përfundova, e përfundova. Vetëm të merët vendimi për antarësimin e Kosovës, sepse të ke fundit, Zotit Tahiri, nuk e din ligjerimin tuaj shkurtë dhe e përmendet po ashtu, kur tina nam pjesë të Këshillit e Evropës, për pos privilegjeve që kena mi pos, që i përmendet, na kena me pos edhe përgjithsi, a e dini ju që qytetarët e Kosovës me përkatësi etnike sërbe, shumë letë, e kanë mu mobilizu dhe me padit Kosovën, pse qeveria asoj nuk është të e formu asociacionit. Ku i thot kushtetuta? Edhe kjo është ashtu, edhe kjo është sakt çfarë do. Ishte sigoj pak çto ç'është që të lidhe me randë gënore. E para, do të të tu tash ka ko, janë edhe 4-5 ditë me negociue. Domethënë nuk me negociu qeveria e Kosovës, çka mundet me u bën nëse nuk don me ndërmu. E para. E dyta, dërgimi i asociacionit në gjykatë kushtuese nuk nënkupton zbatim. Po. Se për me u themelu një asociacion, me shta spjegoj, në asociacionit ka procedurë themelimi, që nënkupton, duhet komunat e anëtare me bo një farë pledging, të mund me bo një konfirme në asamblejnë komunale që përdojnë të u bashku në një asociacion, e pastaj me miratu atë statut, e pastaj të mund komunat që është shumë larë kjo punë në mendurë. Gjykata kushtetuese, unë jam i bindur, mos kurgjo,
Nirin Patet e Gjosh, ku është që është që lidhet me, dhe mon që lidhet me këtë qështjen e trajtimit të temat e arbitrajit, më nuk po që që kalën, ajo është e pa kalushme. Në një, në ndyt, shumë po folin për kompetenca. Kompetenca ka me qenë pak problem, përshka që edhe i jënë dhe këtë sot doli, po superstruktura, unë jam i binë që ka me u diskutu, së unë e që superstruktur, edhe një përshisht 24 që përshetu sa i gjykota përshetu se jo nuk e nje, më në në referimi 24 nuk e nje. Pra, se cili gjyqtor që trajton këtë temë ka përgjegjësi të gjatë muave. Në anën tjetër, ka shkollima tek këtë shjetë e këtë. Fitojnë edhe qytetarë, gjithë qytetarët e Kosovës, sot mujtë më anku për një punë, për edhe qytetarë, shqiptarë mujtë më anku për padresi që ju ka ndodhë. Dhe mbi gjitha, në aspektin politikë, subjektiviteti edhe rruga, drejt, dy integrimeve tjera, në NATO, edhe në dhe e qelet, pa që të është halon në bjot, me një resh, dhe mund që ta përdu me i thonë që veri studi, pa hopë që këtë dhe, nuk mund e hopë dhere në tjetër, është vendimi ty në të më thonë, është vendimi në këtë këptim, unë e pres një reflektim prej kurdi që më slohu të shash. Tahiri, a mund të sjell kjo situatë, po e quaj hipotetikisht nëse nuk bëhet, e nëse nuk bëhet është shumë afër nëse bëhet, në zgjedhjet e reja, zgjedhjet parakohshme, të cilat edhe mund të jenë shpejta, zoti Tahiri. Unë nuk shoh zgjedhje, kurse më kem që shkojmë zgjedhje në këtë ndonjë që nuk ja. Na vota me rëzu nuk kem, dhe të që me emocion dhe besimit, veç përbërja parlamentit... Po kjo, vetëm kjo situatë mund të provoj diçka të re, mund të provoj një argumentim të ri. Eventualisht. Unë e qka thash sot, edhe në këtë partim që kesh, një qështje që të më thonë përna vojtë probleme malë, është nesër kur dalim bushatë dhe natë pillojmë për shamë, dalim dhe me likon në vizve në ndodhë që me të bajtu temën e qeverisjes, qa një po që kime veti kushtë dhe moshtë besnik të airi, qa me ndonë për asociacionin, a do të zbatoni asociacionin qeverin ashtu. Të më po reduktohet krejt debati me së opozites të dhe pozites në fund të asociacionin, që ose kam po që të qëndrëve dhe tu jem kritik pak edhe për të komitetin e ministar, edhe për kvintin, jom shumë, të më që ose kam po që të qëndrëve, do është me nga pregu për e në këllet? Po, shumë jetë. Po dhe... Me nga pregu, i lutem që jem rina, ljo dhe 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 këni, dhe për para me që këtë kusht nuk është në raport, po edhe kjo nuk përfer. Jemi korrekt, apo kuptojmë, në montazh unë jam në pozitë, po do të më bëni diçka që është jo korrekt. Po, nuk po korrekt, 4-50 për fora më na e çit çitu. Ja, për sa. Arsyeja, se nuk është korrekt, po thonë, mos u pengoni me sa. Se nuk është korrekt. Nuk është korrekt për shkak se nuk kanë raport. Nuk është korrekt për shkak se amendamenti italian, i cili ka dalë në Komitetin për Politikë dhe Demokraci, edhe në Asamble Parlamentare, nuk ka kaluar pa çan kusht asociacioni. Ju lutem. Dhe tash, tash edhe kjo është problem. Lonën tjetër, humbja kësoj mundësie, që shumë ka që loko, po kjo që në dreqka më. Po. Humbja kësoj mundësie, është timu humbja e mundësis jetike, edhe në frikona, jo sikur, unë nuk jam unë nuk frikona, sikur me liberalizit, edhe ma keqës. Se qyre, në gjoni me shpa. Me nënë ma e ki zgjedhjet në Komision Palamdor, Komision në Parlamentin Evropian, pritet komisionert me konë këtë tjerë. Këtë personin e dialogut nuk e kje. Në Amerikë nuk dhjetë që ka ndohet. NATO kush dhe nuk dhjetë, dhe mund shumë po ndrohet konsolacionit. Për këtë arsye kurdi nuk bërë me në alonë. Në onë të tërë do të me bërë hapta zi që dhe këtë qasja e shpetëve me në bërë kështu një avit për pora presion. Nuk është e drejtë, po. Nuk është e drejtë, shpesher bëjt pa drejta, por ato është edhe mlaja e Kosovës është prandaj kështu ndodhë. Fatime Ajdari të fundit. Unë veç drejta me përshëndit deputetin Tahiri për konstruktivitetin, për qetësinë dhe për elaborimin prej fillimit deri në fund dhe për pjesën teknike që ende ka ku ka mundësi ndoshta me ndru mendjen ata me hekët kushtzim, kur e shohin që s'po me u pajtova dhe me pjesën tjetër që tashmë kjo është çështje serioze ku duhet me ul edhe me diskutu se me vendos në kanar ose në peshore cila a ja vlen me shtytutje apo me u tërhek, do me thonë kjo është çështje tashmë që nështë ashtë dasht pozitë e opozitë gjithë pa përjashtim me qëtësin maksimali me vlerësu se a duhet me ushty për para a me shku një hapë në brapa, gjithashtu pajtona në pjesën kur tha që nëse kam pas prej fillimit këtë mendim që me nakurzum fazën e fundit nështë ashtë dasht mësë me nashti heqin këtë fazë ku kemi hy, por me gjitha ato unë e prapja me mendimin të këtu pëndoj vetëm mendimin tim që nuk duhet me shku tutje, zotit Tahiri, për arsye se e kanë mësu këtë logikët me nashantazhu
po e përdori këtë term gogjat të rëndë gjithmonë në faza finale. Nështë ju kujtote dhe atër kur ju ka ndodhë po thuaj se njëta gjë edhe është vendosi kusht për liberalizim të vizave, demarkacioni, e njëta po na ndodhë kësaj radhe, besoj që edhe në tarë nën kanë me shfrytzu një diçka tjetër për diçka tjetër, edhe një duhet komplet me ullë bashkë, me marë si vendim të përbashkët, ndoshta që nuk pranojmë kurzime të reja dhe nuk ecim tutje. Po pa tjetër. Këtë me konë për shano, se unë po të këtë që e do konë, edhe ty, edhe këtë i po të shtetarë të poshrove, se po të për shano, kër po himna, kër po himna në asambljen parlamentare, për shano, la të jënë 306 asambljikse antarë, 306 zaranca, një 600 njerës, për në esot në ina 5, dhe putet të mënu me po përdure në një po që jemë për Kosovë, një mëna brese për ju duhet për kështu anë e gneja për këtër. E kam filmuar edhe e kam, vetëm, besnik, e kam filmuar edhe e kam silë para shikuzë. Ashtë kom me patimen, po e kom për shqiptar të Kosovës, se të më valin, e dyta, ishëm po në atë fort, e të me që me të zërë, më të ishën kry këtë varko. Jemi në një situatë, patime, ku nuk jemi në në pozicion, besa, nuk jena në pozicion me bo shumë eksperimente se vota po lëvizë. Qërë për shumë është rezoluta Srebrenicës e cila ka me ndohë shpejt. Reagimi i dodikot, reagimi se është për të këgja shumë është trazur rajonit. Në që të farë trazim i lakot të rajonit, me kënë mujtë na mua në tarsue, edhe me kënë mujtë me gjithë formën kurdi qërë, dhe kurdi pashe po problemin jetër, që po du me ta formën dhe shtetë edhe ty e shtore, kjo hi fel, Zajernica nuk falen Zajernica, pashe do më dhe me po shumë problem, përshka këse u hi fel në problemin politike, pa kur pa nevoje, e kanë bu këtë Zajernica, në të ishim bosnizim, lidhje me kryve, nuk po me bosnizim. Besoni, Bosnia i po 176 ministra, në se cilin ka në tërë njën ka 2 parlamente, e ka dëmën ka 16 ministra, e në 2 entitetet të njën ka 2 parlamenta me ka 15 ministra. Më nuk ka lidhje dhe që dëmën njëzit të folin, në regull që i folin, se kanë folin për shkat të politike, së përta shmohë të shko politike, ta shokin të njës të folin. Krasimi se kanë bërë vërë pak, besnik, besnik, se kanë bërë... O besnik, besnik, vetëm pak, se si jam duke të ndërprejshë qërë jemi bashkë. Se ka bë krasimin për formën se sa ministra e ka asociacione e sa i ka Bosnia. Po sa mund tjetë jo funksional shteti në Bosnia dhe këto? Këto është shëtësime. Po s'ko lidhe me atë punë, po nuk po lidhe me atë punë. Po përlasëm për dhe atë. Aja që ka përdu me thonë këto, që është që këto pa dëshimë konstatimi, por është nuk o vendimi lidhe. Konstatimi i dytë, vendimet më dhoja mori lider të më dhoj. Tash nuk e di Albini, që që tajton këtë temë. Nuk për të masë shtu asashtu së përdu me para gjyë. Sa një tretë që pajtona me patime, patimja bëtë është emergjente, që të kuptova, në është emergjente, në të kemi liderve politikë, në nivel serios, ku mbyllën edhe diskutojnë, edhe i qesin të qështu jënë punë. A dojna me shku qiknej, apo jo? Me shku qiknej du të mendojnë një dytre, mos me shku qika. Këtë kjo është mase e nevojshme mendojnë. Natën e mire bofshe, kalofshe mirë se unë më du të me i këtë. Mirë, atë themi edhe ne natën e mirë, falem deri shumë. Natën e mirë. Je shumë i sjellë shumë besnik të airi në dha një mundësi, pavarësi që ishe shumë bizi atë jenë Podgoricë, që të komunikon me neve, po besnik të airi në krytar në grupë.